Verdade, assim, um dia de para par para não escutar, não, que saia de para par, não comecei a me Unë jam gjithmonë pranë kryetarit Nano edhe në mbledhje të tjera, kështu që nuk më duket ndonjë gjë e veçantë. Është gjë shumë pozitive që ai sot ishte pjesëmarrës në takimin që ne patëm me përfaqësues të Senatit italian dhe natyrisht shprehu edhe mendimet e veta konstruktive Në për bashkëpunimin midis Italisë dhe propozimet Shqipërisë. statore që ka i ka paraqitur Gjinin, ndonjë gjë pozitive? Tani unë kam dalë nga takimi me delegacionin e Senatit italian dhe nuk kam dalë nga mbledhja e partisë.